Shka që e vështirë të marrë frym, diçka po më tërheq trupin e rënd poshtë. Çfarë po ndodh? Dikush? Kushdo? Ju lutem, më ndihmo. Në atë moment, Dania nuk mund të mendonte për më shumë, përveç se të kapej dëshpërimisht pas të vetë me stres shpëtimi. Mi se vini në botën e Barbit, unë jam Poka Bum, këtu për të ndihmuar. Gjërat e para. Çfarë po ndodh? Se jam këtu? Bota e Barbit? Çfarë është kjo? Në përmjet prezentimit të Poka Bum, Dania kuptoj sa ishte transportuar në botën e Barbit. Jo botu otë në kaos nga shfaqja e një spiune e Barbie. Pra vetëm duke kaluar atje mund të dal? Ah, u shduk. Për të shpëtuar, ti duhet të gjesh vendodhjen e spiunes Barbie. Gjithashtu, puthja e Kenit është të qelësi për të apur atë port. Një spiune? Ku të filloj të kërkoj tani? Me fat për ty, unë jam zakonisht e sjellshme. Mbaje mend këtë. Ka vetëm një Ken besnik. Të gjithë të tjerët nuk janë të mirë. Ta shëthim e gjinve u përqen të levizinerën, vetëm njëri thotë të vërtetën. Çdo Barbie i dushuar ka një dokument misionit të ndryshëm përveç spiunes. Por mbaj mend, nëse e akuzon në gabimisht spiunen, ajo Barbie do të duhet të përfundoj lojën. Hej, ku po shkon ti? Kështu u filloj si përmarja aksidentale Danias në punën e detektivëve. Duke ardhur një botë krejtësisht uaj, api sa i parë ishte të vendoste të kërkonte një vendas. Të vetëmi thashe theme gjitë sinqert. Dania përdori informacionin që kishte për të marrë në pyetje thashe theme gjitë. Si është e mërkura? E mërkur? Një vajz. Selena Gomez dhe Harley Bieber festojnë 10 vjet miqësi? Kjo nuk mund të jetë e vërtet. Çfarë thua? BTS ka një antar të tetë të quajtur Jenny? Lajmi i vërtet. Për Altavuas është një kanal në YouTube që askush nuk e ndjek. Marrëzi. Të paktën kam eliminuar mjaft të dyshuar. O zoti im, a nuk ka njerëz që të thotë të vërtetën? Një thashë the magji? Çfarë po bën ai atje? Hey, ai litare shumë i shkurtër, më lejo të ndihmoj. Nuk ka nevoj. Burrat nuk pranojnë ndihmë nga vajza delikate si ty. Mirë. Ha, e dija. Ti je një lloj si ato kukullat e brishta Barbie. Dania, thuaj se u largua nëse nuk do e kishte kuptuar se ajo që tha ky thashë the magji ishte disi e sakt. Kukull Barbie vajzërore? Ajo duhet jetë një thashë the magjeshe e sinqert. Po tani, ke nevoj për ndihmën time? Sigurisht, Dania kishte agendën e saj. A e shpëzoi rastin për të arritur një marveshje duke detyruar atë të ndihmoj në gjetjen e spiunes Barbie. Thashë the magjiu Aleksandr i dha Danias informacione për Barbin më të shquar. Ajo që e gjeti më të dyshimt ishte Odette, një artiste talentuar që kërcente pa u lodhur, një yll i ndritshëm, një pulë e artë që bënte vezë, duke punuar gjithmonë pa u lodhur. Wow, shikoni atë gomë të holla, një kontrast i fort me të mijat. Vajza tipike të bezdishme. Por Barbie është gjithashtu njeri. Si mundet ajo të kërsej pa fund kështu? Duhet të ketë ndonjë sekret. Në pretekstin e një interviste, Dania dhe Alex kërkuan takonin Odetën. Megjithatë, gjërat nuk ishin aq të lehta sa mendonin. A duhet të heqim dorë nëse është shumë e vështirë? Në asnjë mënyrë. Burrat nuk lejohen të dështojnë. Falë mendosë mërisë Aleksit, ata dy depërtuan në prapasken dhe zbuluan një sekret ronditës. Në asnjë mënyrë, Odeta ka dalë në skenë për të performuar, pra kush është ajo? Rezultoi se ajo performonte në skenë ishte një marifet.
Odeta, për shkak të shtimin e pesh, nuk i plotëson dhe standardet e pakta, kështu që në fakt nuk mori pjesë. Në këtë moment, menaxheri repti Odetës zbuloi dy ndryrësit dhe u përpoqi të eliminonte për të mbuluar skemën. Në panik për të shpëtuar, Dania hodhi zmadhuesin e detektivit të saj. Për disa arsye, Odeta papritma skaloi për t'i ndihmuar ata. Megjithatë, ende ndjente se diçka nuk ishte aq e thjeshtë. Me sigurinë e Alexit, Damia zgjodhi të besonte se Odeti ishte Barbie spione. Fatkeqësisht, përgjigjja tënde është e gabuar. Pra Odeta do të zhduket nga kjo botë. Jo! Mbaj mend, nëse mendon gabim, ai që mendohet do të zhduket përsëri nga kjo botë. Çfarë të mirë ke bër ti? Oh, me të vërtetë? Kështu mendon ti? Dolat në përfundim e shumë shpejt, se je i sinqertë. Oh, atëherë duhet të të falenderoj. Shkëmbyen shikimet i natosura dhe vazhduan rrugën e tyre. Pa mbështetjen e Alexit, Dania filloi të përballej me ditë sfiduese. Ajo nuk guxonte më të ishte shkujdesur, apo të pranonte ndihmë nga askush në botë. Një ditë, duke luftuar për të shpëtuar nga një prindjekës i çrrëditur, Dania u shpëtua nga Rosela, një Barbie pallua. Rosela çoi Dania në banesën e saj luksoze dhe trajtoi me dashamirësi. Dania gradualisht u hap me Roselën dhe kërkoi mendimin e saj për kukullat Ken që njihte. Më beso, Aiden është djali më besnik në këtë mbretëri. Gjithçka duke në rregull dhe Dania ishte e sigurt se këtë herë zgjidhja e saj do të ishte e saktë. Pas, ajo takua sërish me Alexin, i cili ishte gjithashtu i ftuar në festë për të mbledhur tash e theme. Dania, duhet të largosh tani. Aiden nuk është një djalë i mirë. Dania nuk u beson dhe syve. Djali që i kishte premtuar botën vetëm pak minuta më parë, tani po i thoshte të njëjtat gjëra një vajze tjetër. E dëshpëruar, ajo donte të vraponte, por u përplas me shoqen e saj Rosela. Tikim Rosela, Aiden është një djali keq. Më falit dashur, por nuk mund të vi me ty. Doli se Aiden donte Dania dhe kishte parë kukullat tjera kënd që nuk e fitonin atë. Tu që e pagoj Roselën për ta joshur Danian në strofkën e ti. Çdo përall ka një hero. Dhe këtë herë heroi ishte le të shkojmë, detektive. Sa dëmtuese. Kushtet e guximin të më prishësh planet. Unë kam të bëj vetëm me një të poshtër. Ti e thjesht një ken. Çfarë ka për të tallur? Këto fjallu mbetën në mendje, deri sa gjetën një cep të sigurt. E arritëm, çfarë po ndodh me ty me gjithë atë? Hajde, më lërë se të ndihmoj të mjekohesh, eja. Nuk do të ndihmoj, jam shumë i dobet. Dania, ti je poshtire shasi, thashe the me gji, për të shpëtuar nga programimi kësaj bote. Unë në fakt jam një ken dhe urej atë. Pra kjo është arsyeja pse informacioni tënd mund të mos jetë i sakt. E kuptoj tani, mos u jashtë më shumë. Ruaj forcat.
Unë jam gati të lirohem nga një botë ku të gjithë jemi të lidhur me standardet e forta. Banken nuk ka vend për dobësi, nuk ka mundësi për të hequr dorë. Edhe pse nuk mund të jemi një thashë themelgjisht sinqert, jam i sigurt se jam një burr besnik, Dania. Aleksandri përdori veprimet për të vërtetuar fjalët e tij. Unë kam Chelsea tani, por pse? Pse e ndjej këtë dhimbje? Ha, goze, a i dhe më shpërblej shumë për këtë. Mos e ndëro më. Qëpar jeti? Qëpar për planifikon? Unë thjesht po pojponën time. Pse nuk the më herë që ishe detektive? Dania u përpojsh të lidhë gjithka. Po Deta dhe Rosella ishin Barbie, por nuk ishin si Barbie të zakonshme. Të gjithë djemë të lidhur me standartet forta bëhen Ken. Pra çfarë i bën vajzat të bëhen Barbie? Çdo vajzë fiksuar pas standardeve të bukurisë quhet Barbie. Rosella, jo! Në udhëzimet e misionit të Rosellës, thuaj se ajo duhet të mbronte detektiven. Mbrojtje? A ka Odeta të njëjtën mision? Pa dashje, Dania preku xhepin e fustanit të saj, ku shfaq në mënyrë misterioze një shënim. Gjeni Barbie në sfiune. Se? Se nuk jam Barbie, por kam ende një mision. Se kjo mision është i ndryshëm nga të tjerët. Një kujtim shkëlqeu, duke ndërprerë meditimin e saj. Në këtë kujtim, Dania ishte një idull i famshëm me një të ardhme premtuese. Por ajo vazhdimisht kritikohej dhe tallej për këmbët e saj më shumë se tolla. Dania vendosi të nështrojë një operacioni estetik, i cili përfundoi në dështim dhe e zhyti në një koma të thellë. Pra, unë jam Barbie spiune? Po gjithje e sakt! Dania u këthyre për para se të krye operacioni. Jo, nuk të t'i nështrojmë operacionit. Ky veprim bëri që ajo të ndryshkoj nga kompania argëtuese. Madje u bën presion të gjitha kompanive argëtuese që të mos punonin me të. Gjithçka ndryshoi një mëngjes. Më në fund, një kompani argëtuese ra dakord takoi me Danian. Ajo u habit nga drejtori. Do të bëj vetëm një pyetje për të vendosur. Nëse ke nevojë për operacione plastike, a do të bashkëpunosh me mua? A je dakord? Pra nëse një njeri duhet të ketë sukses, nuk mund të dështoj. A do të jeni dakord? Sigurisht që jo. Atëherë asun. Urime, Dania, ti ke kontratën time dhe një ftesë për Dark Sonte. Dashur vajzat e djemë, të dobët apo të fort, nuk ka rëndësi. Bëni zgjedhje tuaja në jetë. Ju mund keni dëgjuar për fantazmat e errta, të cilat kanë qenë gjithmonë një frikë të mërshme për dekada. Sidoqoftë, nuk mund ta imagjinoni kur se diku atje dashuria ekziston midis fantazmave dhe njerëzve. Në këtë histori sot, Ila nuk bën përjashtim. Një herë një kohë, në një kështjell jetonte një vajzë vogël me emrin Ila. Gjithsej jetonte në pasuri, ajo ishte shumë e vetmuar. Baba i saj ishte aq i zënë me punën e tij dhe nëna e saj ishte duke bërë punë të shtëpisë gjatë gjithë ditës, askush nuk kujdesej për të. Është shumë e mërzitshme. Babai dhe nëna janë të zënë gjithë ditën sikur të kisha një shok. Ila duhet të bënte gjithçka vetëm. Një ditë, ajo vapritmas pa një dritë u ulur në lisharse në kopësht.
Vajza e vogël doli me nxitim nga dhoma për të njoftuar prindrit e saj se ishte dikush në kopësht. Kur shkuan për të kontrolluar dhe nuk gjetën asgjë, prindrit e Ilas menduan se ajo po ndërronte. Në rregull e dashur, ndoshta po ndërron. Jo, është e vërtet. Shoh qartë dikë të jetulur në lisharse, madje po lëviz. Mjaft, Ajla, këtu nuk ka njeri, duhet fleshejrët. Ila u kthye zemëruar në dhomë. Ajo përqafoi e sigurt arushin e saj, Teddy. Teddy, pa dyshim që pash dikë atje. Se prindrit e mi nuk më besojnë. Arushi Teddy ishte gjë e parë që Ila pa në dhomën e saj. Kur u zhvendos për erë të parë këtu, që atëre, Teddy ka qenë shoku i vetëm i ngushtë i Ilas në këtë kështjell. Një ditë, Ila shkoi në dhomën e saj pas darkës. Pa pritmas kuptoi se dera e dhomës së saj ishte hapur. Ajo u ofrua ngadalë. Dhe ajo çfarë pa nga hapësira e tronditi vërtet Ilan. Një fantazm ishte shfaqur në dhomën e Ilas. Ajo po shikonte me çudi arushin e saj, Teddy. Ha? Kush je ti? Se je në dhomën time? Ti mund të më shohësh? Sigurisht. Çfarë do të bësh me Teddyn tim? Un jam një fantazm. Un kam jetuar këtu për gati 100 vjet. Vetëm ulu. Un do të tregoj historinë time dhe mos u shqetëso, nuk do të lëndoj. Doli se fantazma ishte Henry, djali ish pronari të kështjellës. Ashtu si Ila, Henry ishte shumë i vetmuar në këtë vend luksoz. Një ditë, ai u zhduk në mënyrë misterioze. Prindrit e tij e kërkuan Henryn kudo, por nuk mundën ta gjenin, për shkak se prindrit e tij nuk mund të duronin tronditjen. Ata u larguan nga kështjella, duke e lënë vetëm Henryn aty. Kjo është e gjithë historia. Kur mora vedien, u bëra fantazm. Duke parë prindrit e mi që largoheshin, por nuk mund të bëja asgjë. U përpoqja t'i thrisja, por ata nuk më dëgjuan. I gjori ti, edhe prindrit e mi janë gjithë ditën të zënë me punë. E kuptoja të ndjesi. Tani e tutje le të bëhemi miq. Mirë? Që nga jo ditë, Ila kishte një shok më shumë. Ata shkonin shumë mirë me njëri tjetrin. Ila kalonte gjithë ditën në dhomën e saj duke folur me Henryn. Ila duke se kishte ndjenja për Henryn, edhe pse e dinte që nuk do të kishin një fund të lumtur. A kam rënë tashmë në dashuri me Henryn? Se mundem. Si njerëzit mund të duan fantazma? Ila, a je mirë? Asgjë. Henry, thuhe se pasi të vdesin njerëzit, shpirtrat e tyre shkojnë në parajs. Se je akoma këtu? Asun nuk e di, por e ndjej që shpirti im është i lidhur me këtë kështjell. Nuk mund të dalë as nga trualli i saj. Sado herë kam provuar. Që kur u shfaq Henry, Ila u bë shumë e ndritshme dhe lumtur. Nga kjo mbetën befasuar edhe prindrit e Ilas. Megjithatë, ata nuk ishin shumë të shqetësuar për këtë. Ila, a i argëtuar kohët e fundit? Po, ka një histori që sharake, por nëse ta tregoj, nuk do ta besosh. Megjithatë, më vonë atë ditë, një gjë e çuditshme ndodhi në kështjellë, e cila për pak i mori jetën Ilas. Kur ajo po qëndronte në mes të sallës, dhe e fas lampadari mbi kokën e saj u drodh fort dhe u rëzua me njerë. Ila, bëj kujdes, largohu nga ty. Ila u odhmënjan. Ajo ishte shumë e friksuar nga ajo që ndodhi. A je mirë? Unë jam mirë. Shumë e rrezikshme, le të kthehemi në dhomën tënde. Do t'i kërkoj babait tënd ta kontrolloj përsëri. Si mund të binte? Ila dhe Henry u kthyen në dhomën e saj. Ajo ishte e tronditur për atë që sapo kishte ndodhur. Ila, duhet kesh kujdes nga Teddy. Çfarë? Teddy? Pse duhet të jemi kujdesshme me Teddyn? Ndoshta nuk e di. Teddy ka qenë edhe lodra ime e preferuar më parë. Dhe jo vetëm kaq, ka qenë edhe lodra e preferuar e të gjithë fëmijëve që kanë qenë këtu, por gradualisht ta fëmijë u zhdukën të gjithë. Ose vdiqen, çuditërisht. Vetëm Teddy është ende atje. Veç kësaj, me njërë pasira lampadari, oda një vështrim në dhomën tënde. Duke parë, në këtë dhomë është vetëm Teddy. Hajde, Henry, mos me ndo kështu. Teddy është vetëm një lodër për këdhelëse. Dhe është shoku im më i mirë. Nuk besoj se do të më dëmtoj. Mos fol më për këtë.
Mirë po, atë natë ndodhi një ngjarje të mërshme, e cila bëri që Ila të ndryshoj të rësisht mendjen për Tedin. Tedi duke se ishte këtyr në një krijesë racionale, përdori hipnozën për të kontrolluar Ilan për të ndjekur atë. Normalisht, pas Ila fjeti, Henry po ecte në kopësht. Por, Henry pa prit mas pa Ilan të dilte në kopësht. Pasa ishte arushi Tedi, si kur të kontrollon të Ilan, Henry u trem. Ila, Tedi, nuk mund jetë, ajo që kam frikë është e vërtet. Henry ndoqi me njerë Tedin dhe Ilan. Ata ecën drejt cepit më të erët të kopështit. Nën kontrollin e Tedit, Ila të roqi një shkure dhe një dhomë sekrete u shfaq me njerë para tyre. Brenda dhomës sekrete ishte një botë krejtësisht tjetër. Kockat e njerëzve ishin të shpërndara gjithandej. A mund të jetë këta skeletu përkasin njerëzve që dikur u zhduken këtu dhe përfshir mua? Henry ndaloi së menduari dhe ndoqi Ilan. Tedi drejtoi Ilan deri në fund të dhomës sekrete, ku kishte një sferë kristali të ndezur. Brenda dukej se kishte qindra shpirtra që qanin. Tedi dukej sikur donte drejtonte Ilan drejt sferës së kristalit për ta prekur atë. Ndalo, kush je ti? Se do të dëmtosh Ilan? Për abin e Henryt, një shpirt doli nga trupi i arushit Tedi. Doli se ishte shtriga e keqe që më parë sundon të këtë tokë. Me gjitha të, pas një lufte të madhe me lojtarin e fundit, ajo kështë e bulosur shpirti në këtë kështjel. Qatere, asaj u deshtë mblidhë të 1000 shpirtra dhe t'i puste në sferën e kristal për të ringjallur veten. Ti, kush je ti? Kush jam unë? Unë jam shtrika e fundit! Unë jam ajo që të ktheu në fantasma! Shtriga e fundit? Se më bërë keq? Se sole Ilan këtu? Mos guxo ta lëndosh atë. Urderon? A jem mjaft i guximshëm? Edhe pse të dy do të jemi sakrifica ime fundit. Menjëherë, rrezet magjike u lëshuan drejt Henryt. Ai u shmang me nxitim, ndërsa lëviste përreth. Ai u përpoq të gjente mënyrën për të mposhtur shtrigën. Çfarë duhet të bëj tani? Se dëshiron ta sjell Ilan këtu? E mallkuar. Se nuk e mbaj mend këtë dhomë, nëse shpirti im është grabitur, se nuk është në atë sferë. Si mund të kujtoje Henry, sepse ishte hipnotizuar nga ajo shtrigë. Megjithatë, ndërsa ajo nuk i kushtoi vëmendje, shpirti i Henryt për fat i shpëtoi asaj. Ku është shpirti ti? Henry u përpoq të mendonte dhe më në fund gjeti diçka. Po, kjo është, thjesht duhet ta shkatroj. Megjithatë, a ishte shumë i lumtur që Henry u godit nga rezja magjike e shtrigës. Shpirti i tij ishte i lidhur. Britmat e Henryt dhe imazhet e dhimbjes duket se i kishin goditur mendjen Ilas. Ajo u zgjua pa pritmas. Henry përdori menjëherë telepatin për të folur me Ilan. Ila, mos thuaj asgjë. Henry, pse dëshiron të të vrasë? Pse jam këtu? Ajo është një shtrigë e keqe. Dëshiron të mbledh shpirtrat për të ringjallur. Ne jemi shpirtrat e fundit. Ti duhet të më dëgjosh. Shkatëro menjëherë atë sferë kristali. Asaj do të hiqen të gjitha fuqit. Dhe mos harro të mos e prekësh atë sferë. Për ndryshe shpirti tënd do të thithet në të. Për të realizuar planin e tyre, Henry gjeti një mënyrë për të shpërqendruar shtrigën. Shtrigë e keqe. Nuk do të arrish kur qëllimin. Çfar? Do të vdesësh por ende dëshiron të bësh hero? Ila u kthye mbrapsht. Mori butësisht fshesën që ishte shtrirë në dysheme. Sepse nuk do të mbledhësh më shpirtra. Jo, mos e bëj këtë, jo! Menjëherë, Ila përdori fshesën për të thyer sferën e kristalit. Ajo u thye dhe shpirtrat fluturuan jashtë. Faleminderit, vajzë e gudimshme. E pamundur, jo, kur! Ila, duhet i iki tani. Unë të dua, shihemi në parajs. Dhe që nga jo dit, gjithçka u kthye në normalitet. Kështjella nuk ishte më pamjen e saj të zakonshme të zynt. Të qeshurat e mbushnin gjithmonë atë. Përsa i përket Henry dhe Ilas, ata ende e shihnin njëri tjetrin në ëndrat e tyre çdo natë, duke pritur ditën kur do të ribashkohen në parajs.
të fliste privatisht me Likanin. Se duhet të më takosh privatisht? Një djali shëntuar si ti nuk mund jetë kur me gullin e bukur. Ajo duhet jetë e imja. Iriu paprit masutrazua dhe sulmoi Likanin. Por me instiktin e ujkut, ai u shmang me njerë dhe bëri që Luisi të binte. Çuditërisht, Luisi befas u dobësua. Ai pogodiste veten dhe bërtiste nga dhimbja. Më ndihmoni, ai më goditi. Çfarë dreqin po bën? Njerëzit u tërhoqën nga britma e tij, ndaj erdhën ti rrethoni. Por është ka që zhurmshme. Ka një përleshje, janë Likan dhe Luisi. Shiko, më karaur. Kjo të dhem. Fytyra mu qafare për i ti. O, zoti im, si mundi ai? Ndalo, nuk të kam prekur akoma. Të gjithve, Likani nuk ndryshon nga një ujk i egër që dëshiron të maj. Doja vetëm ta pyesja për kufumat e kafshëve në pyll. Papritur, ai më sulmoi kështu. Mirë po, ai përgojoi shumë Likanin, pa e ditur se populli ishte akoma ndikuar nga e kaluara. Ai bëri ata të kujtojnë kujtimet e përgjakshme. Ndoshta ka lindur natyra ti e keqe. Shikoj se si e ka rahur Luisin. Kur ai pa gulin, të shfaqej në turmën që po mbytej nga frika, Likani donte ta ndihmonte, por nuk mundi. Përbindesh. Largou, largou. Ai më futi në kurt, kështu që nuk ka kuptim të shpjegoj asgjë. Qëndrova se ashtu do jeti. Tani nuk kemë nevojë për mua, kështu që do të shkoj. Luis ju kujdes dhe i fashoi plagën. Askush nuk e dinte se ai po buzqeshte i dur. Nuk e prisja që plani im të ishte kaq i suksesshëm. Edhe pse Likani u largua, ai përsëri nuk e uli vëmendjen. Likani vendosi të kthehej në fshat për të ndjekur dhe mbrojtur fsheuraz i gulin. Luisi nuk është i thjeshtë. Unë ende duhet kem kujdes. Ai patyshim ka diçka në mendjen e tij. Atë natë, nën hënën e plot, fshatarët organizuan një festë vogël për të festuar të korat e suksesshme të një viti. Hëna e plot i kujtoi gulit Likanin. Ai e kuptoi se nuk mund ta haronte. Ndërsa të gjithë ishin ndehur nga muzika, guli humbi në mendime. Ajo vendosi të gjej Likanin dhe të ndaj ndjenjat e saj para se të ishte tepër vonë. Kam pyetur shumë njerëz për atë kala, por askush nuk më tha asgjë. Kush e di, sonte mund ta gjej përgjigjen. Thjesht ta provoj. E njeri, duket si kështjella jo atje? Oh, kjo është një nga bëma tona. Bëma? Mund të thuash më shumë për këtë? Në fakt, atje jetonin dy përbindësha. Erdhën në këtë fshat dhe i kërkonin në vajza të reja për të pirë gjak. Kjo është Arslan. Oh, si mund të argëtohemi kaq shumë me përbindshat? Mos u shqetëso, Likan dhe Gulin po rështën të gjithë. Faltyre ne jemi të sigurt. Likan dhe Guli? Pra Guli është armiku im? Është sekret për t'i mbrojtur ata. Nuk e ndaj me të huajt, vetëm... Kështu, për shkak të alkoolit, u zbulua sekreti fshatit. Luisi nuk mund të besonte se personi me cilin ishte i dashuruar ishte armiku i tij. Është Guli? Nuk mund ta besoj këtë, duke mos e parë askund Gulin. Luisi besoi se diçka nuk shkonte, kështu që la festën për të shkuar në shtëpinë e saj. Por ai nuk mund të shihte asgjë, përveç vetëm një copë letre. Pas gjurmëve të mbetura, Luisi shpejt arriti te Guli. Kur yri i thellë në pyll, pa vajzën duke pushuar rëz një mali të shkret. Përshëndetje, zonjushe. Luis, po më kërkoje? Gull, mund të heqësh dorë nga Likani? Për çfarë po flet? Duke qenë se donte që personi i cili po vdiste ta dinte të vërtetën si një nder, Luis i zbuloi rastësisht se ai ishte një vampir. Unë tashmë e di sekretin e këtij fshati që lidhet me atë kala. Nuk shkon me atë kështjell. Slan është motra ime. Ti dhe Likani e vrat atë. Erda këtu për të gjetur pse u zhduk. E di që ka të bëj me këtë fshat, por nuk isha i sigur se kush e bëri. Tani kuptova se ajo që dua është armiku im. Do ta shkatëroj gjithë të fshat një nga një. Megjithatë, unë do t'i fal nëse pranon të më ndjekësh dhe të bëhesh vampire.
Përshëndetje, zonjush. Pas grushtit të likanit, Luis i mbeti shtangur. Ai filloi me dhimbjet kundër sulmonte. Dy përbindshat luftuan me njëri tjetrin në malet me dëbor. Të dy u përpoqën të përdornin forcat e tyre për të mposhtur kundërshtarin, por gjithsesi nuk ishte bindse. Ti e njohi. Për fatë mirë, unë ende dyshova dhe nuk tregova forcën time. Por Luis i kishte krah, që i dhan avantazhin atë luftë. Gull, ka ende kohë për të ardhur me mua. Unë do të ndjek likanin. Unë kur nuk do të shkoj me një person të mbushur me keqdashi si ty. Gull, ti shkon me atë ujk, ndaj mos më fajso. Luis i përfitoi nga zëriti, duke bërtitur dhe duke krijuar një ortek që përfshiu gjithçka. Duke qenë se nuk kishin ku të shkonin tjetër, likani e mbrojti shpejt vajzën me trupin e tij. Por orteku nuk mund ta shkatëronte armikun e Luisit. Ai pa që ishin ende gjallë. Ai pa ujkun likan duke u bërë ngadalnjeri, sepse ëna nuk mund ta ndikonte më atë. Ndoshta duke parë këtë, Luisi nuk ishte më frikë nga likani. Ti prave, gullin, ma kthe përsëri. Uj, kikot, nëse të kap të gjallë dhe të marë, mjeshtra Klaudia me siguri do të më shpërblej pa mas. Pa pritur, ndërsa Luisi nuk po i kushton të vëmendje, gulli u ngrit dhe ngulli një karfic argjendi në zemrën e ti. Sigur zonë! Mjeshtre, hakmeru për mua, të gjithë do duhet të vuani zëmërimin e Klaudias së pavdekshme. Pas gjitha tyre rënjeve, të dy shprehen me guxim ndjenjat e tyre për njëri tjetrin. Të nesërme në mëngjes, likani e mori gullin përsëri në fshat. Ai nuk haroi të sillte kufomat e kafshëve, të cilat ishin viktima të Luisit, për t'u shpjeguar njerëzve. O zotim, rezulton se është vampir. Pra ishte ai që bërtiti emrin Klaudia që dëgjuam? Pavarësisht se kush është Klaudia, unë do të qëndroj gjithmonë këtu për të mbrojtur ty dhe të gjithë.